dhe njerëz me vizion. Rugova është njeriu që edhe mu ka evolu shumë mendimi për Rugovën. A njeriu ma me vizion, ku shoh Kosovën sot që po degradon shumë drejtime, po degradon edhe për shkak leadershipit saj. Po i marrë gjitha partit, leadershipi saj, i cili thith ose shkon, i tërheq manjeto e lindjes, aq dhe e perëndimit. Perëndimi është përcaktues çlirin e Kosovës. Dhe kështu në këtë kuptim, Rugova ka qenë njeriu më vizionar për mua në shqiptarin e kohës që jetoja. Shqiptari i cili që më vizionari, më i orientuar i drejt se çfarë është populli i Kosovës dhe çfarë aspirate duhet të ketë ky popull. Dakor, ndoj, ta rikthejm pak vëmendjen në situatën në cilën ndodhemi aktualisht. Në pjesën e parë thuaj se u alash fjalën për të bërë dhe një lloj kronologjie, qoftë edhe për ndarë qëndrimet tuaja me mënyrën se si shikni për faktorët që kanë ndikuar në gjithë situatën në fjalë. Për ta mbyllur janë kompleks faktorë, janë diplomacia. Më lejo të lexoj diçka që kemi mundësi ta komentojmë. Që shumë thelbësore, më dëgjoj të lutem. Edhe mbështetja ndërkombëtare. Pak ditë më përpara kemi ndjekur të gjithë live edhe fjalë përmbyllëse të prokurorisë Kimberly West, krye prokurore e dhomave të specializuara në Hag, ndërkohë teksa është thënë këto krime janë krime lufte dhe krime kundër njerëzimit dhe janë të rënda si natyrë. Sipas asaj, akuzat ndaj të akuzuarve nuk e kanë humbur peshën, por vazhdojnë ende të jenë të rënda edhe pse kanë kaluar më shumë 6-7 vite, 98, 99. Si do shkojë më tutje kjo çështje? Teksa pyeta dhe pak edhe faktorin politik në Kosovë, çfarë pritet të ndodhë përveç rezolutës që kanë prezantuar dhe ata në parlament, nëse nuk gabohem pak ditë më përpara, për gjatë kësaj jave, zoti Peka, çfarë pritet në këtë situatë ku ndodhen? Shif kush është... Dhe deri më 18 më duket do t'jepen dhe fjalët përmbyllëse, pra nga data 7-8 deri në datën të mbrojtjes. Shkurt. Është periudha e mbrojtjes. E mbrojtjes, po. Kush është Pisliku? Pisliku është në tabelë aty. Përndjekja, burgosja, aktës njerëzore, tortur, të gjitha kanë kaluar periudhën e parashkrimit. Se kanë ndodhur mbi 20 e sa vjeç, mbi 20 e sa vjet. Janë marrë dhe janë kategorizuar në krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, sepse krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit nuk parashkruhen në kohë. Ky është Pisliku më i madh që është. Po ti marrësh individualisht ato si vepra, përveç vrasjeve, që nuk kanë arritë afatin e parashkrimit, të gjitha këto janë vepra të parashkruara që nuk mund të hetohen. Klasifikohen si krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, në mënyrë që të rikthehet në kohë dhe të fitojë atë afatet e parashkrimit e para. E dyta, dëshmitarët që ka pas mbrojtja kanë qenë dëshmitarë serioz edhe institucional. Sepse ka qenë Wesley Clark, që ka qenë komandanti ushtarak i NATO-s, kanë qenë edhe diplomatët James Rubin edhe Chris Hill, të cilat kanë dhënë informacionin e tyre, po informacion që ose kanë dhënë dëshmitë e tyre mbi informacionin që kanë pas në funksione zyrtare edhe shtetërore. Dhe ku duhet kuptojmë që ata kanë pas informacion më shumë se kush do tjetër, sepse kanë pas gjithë infrastrukturën shtetërore dhe shërbime sekrete në dispozicion për të marrë. Element tjetër është që piknisja e gjithçkaje ishte ajo që thash unë. Akuzat nuk lidhen as me librin e Karla Del Pontes, as me rezolutën e Këshillit të Europës, as me raportin e Dick Martit, as me raportin e Clint Williamson, as me qëllimin e hapjes gjykatës. Gjykata është hapur qëllimin për të hetuar këto. Asnjë nuk lidhet. Do të thënë, ajo çfarë më ngjan mu është që janë përcaktuar individët dhe është shku për t'u gjetë krimin. Jo nga krimi për shku ke individi, po nga individi për shku për të gjetë krimin. Tani, vrasja aty gjatë luftës edhe pas luftës ka pas. Ka pas edhe ka pas shumë. Ka dhe vrasjet pas bardhura. Që du zbardhën ato vrasje, du zbardhën ato vrasje. Por, ato vrasje du zbardhën se kush i ka vrarë, jo t'ua gjesh, unë nuk e di se çfarë ka ndodhur, nuk di prova, sepse një pjesë e madhe dhe provave janë sekrete, sepse dëshmitar ka dëshmitar të mbrojtur edhe sa të dush. Nuk mund të futem ke elementet por kur e shikon në makro, edhe pretendimet e prokurorisë,
që e trajton UÇK-n si një forcë ushtarake e konsoliduar, e mirë organizuar dhe që i lidh pastaj edhe vrasjet që kanë bërë, që kanë ndodhur në territorin e Kosovës, i lidh me shtabin qendror, se këta janë shtabi qendror. Mbrojtja nga ana tjetër thotë që ne kemi pas një shtab qendror, por kemi pas edhe zonat operative të ndara sipas rajoneve. Dhe thotë që ne si shtab qendror nuk kemi pas kontroll të plot mbi zonat operative dhe mbi territorin, që do të thotë gjithçka që ka ndodhur atje, duhet shikohet në bazë, edhe nëse ka ndodhur vrasje dhe gjitha këto, duhet shikohet se kur në kontekstin e një force çlirimtare që nuk është ushtri e mirëfillt, pavarësisht se ne jemi hecë si ushtri e mirëfillt për arsyet tona të rrethanat, por ngjarjet në terren kanë ndodhur në bazë të zonave të caktuara dhe komandantët e zonave operative nuk kanë marrë urdhra nga ne, por ne kemi marrë në një farë mënyrë, ne kemi marrë urdhra nga ata, e para. E dyta, ka gjëra të debatueshme, sepse nuk prokuroria është munduar të krijojë një linjë, një zinxhir komandimi të mirëfillt në mënyrë që t'i akuzojë këta. Ka për shembull debati më i madh, një që është nga provat më të mëdha, është ajo komunikata e famshme 59. Asnjë nga që e lidh me zinxhirin komandues, asnjë nga ata që janë të akuzuar nuk pranojnë që ajo komunikat të jetë vulosur nga ata. Ndërkohë që ajo komunikat ka dalë në emrin e shtabit të UÇK-s. Mbrojtja nga ana tjetër përcakton që se asnjëri nga këta nuk akuzohet që ka kryer vrasje direkte ose ka dhënë urdhra direkte. Por duke qenë strukturë ushtarake sipas prokurorisë, sipas hierarkisë, këta janë përgjegjës për vrasjet që kanë ndodhur. Plus që është edhe komunikata kur dënojnë, po themi, kundërshtarët brenda Kosovës. Mbrojtja nga ana tjetër thotë që jo, UÇK nuk ka qenë ushtri e mirëfillt, sepse Kosova ka qenë shtet. Ka qenë një grupim luftëtarësh për liri, të cilët janë organizuar në mënyrën se si janë organizuar, por s'ka pas një strukturë hierarkike të rregullt. Madje ata kanë shkruar, mbrojtja ka shkuar deri aty që ka vënë në pikë pyetje, po themi, edhe perceptimin që kemi pas ne për rolin e gjithë secilit për këtyre në luftë. Sepse ata thonë që nuk ka qenë komandant kryesor Hashim Thaçi, ndërkohë që ne bëjmë proteste me na lironi komandantët. As atyre nuk u shërben. Tani, kjo nuk do të thotë që ata s'kanë qenë. As nuk minimizon rolin. Strategjia e mbrojtjes ose strategjia e mbrojtjes do shikohet vetëm në kontekstin e strategjisë së mbrojtjes, nuk përcakton se çfarë aspekt historik. Nuk përcakton aspektin historik. Pastaj pretenca për vitet është çmenduri, shkon edhe për te... E di çfarë nuk kuptova unë, ndoshta edhe për një sqarim, kisha pak më përpara deputetin e PTK-s, i cili foli pak edhe për maksimumin e dënimit që binte ndesh. Bie ndesh, po kanë bërë nga 45 vite. Kanë bërë kumulativ pra. Sa do ta bësh kumulative, ka një ligj për gjykatat dhe prokurorinë speciale, ka një nen të caktuar, duhet jetë një 8 ose